Bukurit natyrore, ajri pastër dhe i freskët, rrjedha e qetë e Kirit dhe ushqimi bio e bëjnë Prekalin një zonë mjaft të preferuar për turizmin, jo më larg se 30 minuta nga Shkodra, udhëtim përgjatë luginës së Kirit. Mihill Marku, i larguar nga ky fshat 32 vite më parë, është rikthyer sërish dhe ka marrë një lokal me qira. Jam rikthyer, kam marrë me qira këtë vend. Shpresoj mes, si zonë e lodhën është, po edhe reklamume nuk është, vend i bukur është, ujë i pastër, klima e pastër, shpresojmë punojmë. Pavarësisht mundësive që ka për zhvillimin e turizmit, problemi është se zonat të tilla janë jashtë vëmendjes si për investime, ashtu edhe për infrastrukturën, që është e nevojshme gjatë sezonit turistik. Mu dorë kjo zonë bëhet e kjo zonë është e që bukur ja vlen mu bëhet ka të natë mirat. Për jashtu, kujdesi shtetit është zero. Për zhvillimin e turizmit, Bashkia Shkodër gjithnjë deklaron se ka projekte, me gjithatë këtu, as që ka treguar ndonjë interesim. Unë njëhem personalisht me zonën Voltana, kam respekt, por e shoh se nga zonë nuk vën kushdore. E shoh me shumë gjana. Janë për shembull disa shtëpi shpërdame, priura të tjerë bëjnë do shta disa herë shtëllana ja punë. Bën fëmija me rapre këtu me shkuat e mes, kur ka shqie su hje, bëthë qafë me ashtu, priura atje. Nuk ven kushdorë, unë në shosë nuk ven kushdorë, kërësisht nuk ven dorë për rrugën, që rruga është bo kjo asfalt, kjo është të dërë degradimit, nuk merët kush me pastruat zhavër që bjen ata gurë që bjen, kalën me makinë, është skandal. Me dritat janë dopta, vetëm punove me rica, me gjanat, marrin qafë, me pajisje, me tanën tjetër nënë, janë ata që janë, po shifër rritin si ashtë. Nuk ven kushdorë. Prekali është një ny lidhse e krahinës së Dugagjinit me Shkodrën dhe anasjelltas, ndaj gjatë verës janë të shumë turistët të huaj që kalojnë në për këtë zonë për në Dugagjin. Kjo është një arsye më shumë që Prekali të jetë në vëmendjen e Bashkisë Shkodër dhe të jepet fund mënjanimit të këtij fshati turistik nga projektet që do të ndryshonin me pak investime.